Në studio është bashkuar zonja Erida Skendaj, drejtore e komunitetit shqiptar të Helsinkit. Mirë se vini. Mirë se u gjej. Kemi ndjekur në fakte dhe reagimit më të fundit të prokurorisë për nisjen e një hetimi për nxjerrjen e sekretit hetimor. Në objektivin tuaj, a cënohet me këtë hetim shkelja e lirisë apo liria e medias në Shqipëri? Në fakt do duhet të shikohen rrethanat dhe faktet konkrete mbi bazën e të cilit ka filluar fillimi i procedimit penal, nëse ka një fillim të procedimit penal, dhe është e parakohshme që ne të shprehemi, ndërkohë që Kodi i Procedurës Penale parashikon mbrojtjen e burimit të informacionit, por ndërkohë ne si komitet lidhur me Kodin e Procedurës Penale kemi bërë rekomandime që të mbrohet liria e medias atëherë kur pikërisht ky burim informacioni sigurohet me anë të burimeve mediatike. E qartë, por çfarë parashikon ligji shqiptar për ata që njihen ndryshe si whistleblower apo ata persona që japin informacionin? Në këtë rast parashikon ligji këtë çështje, pasi flasim për një çështje që klasifikohet si sekret hetimor. Nuk besoj që jemi përpara rastit të sinjalizuesve ose bilbilfyrzve, siç quhen ndryshe. Në Shqip, po, whistleblower. Sinjalizuesit janë ata persona të cilët në një marrëdhënie pune ankohen për kolegët e tyre, e prorët varësit e tyre apo personat të cilët kanë pozicione paralele se kanë kryer veprime korruptive apo veprime të shpërdorimit të detyrës. Në rastin konkret me aq informacion sa kam mundur të marr nga media, sepse rasti konkret për cilin ju po më pyesni është shumë i freskët, nuk kemi të bëjmë me pikërisht mbi bazën e këtij informacioni me një sinjalizues. Dhe sinjalizuesi, domethënë, mbrohet gjithmonë anonimati dhe sinjalizimi bëhet pranë njësive përgjegjëse që janë ngritur në institucionet përkatëse ose pranë inspektoratit të lartë kontrollit dhe deklarimit të pasurisë. Në rastet e publikimit të informacioneve top sekret në mediat tuaja, ka një parashikim ligji shqiptar? Duhet parë sepse Kodi Penal parashikon sanksione, nëse parashikon sanksione brenda apo jashtë vendit, pastaj do duhet të konkretizohet duke u konsultuar me dispozitat konkrete të Kodit Penal. Në qartë, a ka Komiteti i Helsinkit raste të shqyrtuara për kërcënimin e lirisë së medias në Shqipëri? Ka raste konkrete të muajve të fundit? Të muajve të fundit jo, por kemi patur raste në të kaluarën kur gazetarë janë dhunuar, janë drejtuar Komitetit Shqiptar të Helsinkit duke vlerësuar se dhunimi i tyre ka ndodhur për shkak të detyrës. Ne jemi drejtuar më pas organit të prokurorisë dhe na ka rezultuar që nuk është filluar procedimi penal për shkak se autorët e këtyre veprave kanë qenë të mitur. Por ajo për cilën ne kemi reaguar shumë fort, në mënyrë veçantë gjatë konsultimit të projektligjit për disa ndryshime në Kodin Penal, ka të bëjë me parashikimin e një vepre penale të posaçme ku personat e dëmtuar janë pikërisht gazetarët për shkak të ushtrimit të funksionit të tyre ose të shërbimit të tyre. Në rastin konkret, rekomandimet tona nuk kanë gjetur adresim në mënyrë veçantë nga Ministria e Brendshme, ku është bërë ky rekomandim. Jemi në proces duke pritur reagimet e Komisionit të Ligjeve, i cili sërish e ka marrë në shqyrtim mbi bazën e procedurës parlamentare për shqyrtimin e një projekt ligji, pikërisht nismën e propozuar nga Këshilli i Ministrave për ndryshimet në Kodin Penal. Së shpejti do të bëjmë publike dhe rekomandimet konkrete, ku një ndër këto është pikërisht mbrojtja e jetës dhe dinjitetit të gazetarit, kur figura dhe shëndetja apo jeta e tij apo e saj cënohet pikërisht për shkak të ushtrimit të detyrës. E qartë, a janë në raportet tuaja të identifikuar me emra gazetarë të cilët kanë hasur vështirësi apo janë kërcënuar gjatë raportimit apo gjatë publikimit të fakteve për çështje të ndryshme? Por rasti fundit i gazetares Klodiana Lala ka qenë identifikueshëm me emër dhe mbiemër. Në raste të tjera, pastaj kemi ruajtur anonimatin e gazetarit i cili ose cila na është drejtuar. E qartë, ka vetë denoncime nga gazetarët në autoritetin dhe në institucionin që ju drejtoni, ka raste të tilla? Rasti zonjës Lala ka qenë një rast i cili është bërë publik dhe nuk kemi pasur një sinjalizim apo një ankesë nga kjo gazetare, por që ka tërhequr vëmendjen tonë si organizat. Ndërsa rasti gazetarit që e referova pak më parë është një rast i cili nuk është bërë publik me emër dhe me mbiemër, por është një rast i cili ka gjetur reflektim në kauzën që ky rast ka adresuar në raportet tona dhe në rekomandimet që i kemi drejtuar organeve legjislative dhe ekzekutive. Pra, ka vetë gazetarë të cilët ju drejtohen për çështje të ndryshme? Ka qenë pikërisht një rast. E qartë, dhe nuk është ruajtur anonimati. Ndërkohë, institucioni që ju drejtoni merret edhe me monitorimin e reformës në drejtësi. Ka debate politike se si po shkon fakt kjo reformë, qëndrime të ndryshme, cilat janë konkluzionet tuaja deri në këto momente, si po ecën reforma në drejtësi, implementimin e saj? Në tërësi, konkluzioni që ne kemi pasur për reformën në drejtësi ka qenë një konkluzion pozitiv.
Pra ne mbështesim pikërisht rezultatet që kjo reform ka prodhuar në mënyrë të veçantë për sa i takon procesit të vettingut, ndërkohë që është ende herët për të ndarë një konkluzion lidhur me veprimtarinë e organeve të cilat sapo janë krijuar, sikurse është Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, por edhe për këto 3 organe të fundit ne kemi ndarë në një konferencë ku kemi ftuar përfaqësues të këtyre institucioneve disa nga problematikat fillestare që kanë shoqëruar këto institucione. Dhe më konkretisht për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë Prokurorisë, shqetësimi që ne kemi ngritur ka të bëjë me transparencën karshi medias, pasi nëse ne si përfaqësues shoqërisë civile jemi lejuar të marrim pjesë dhe të jemi prezent në mbledhjen e këtyre këshillave, kamerat nuk janë lejuar të filmojnë. Dhe në vlerësimin ton, transparenca që do duhet të ofrojnë këto këshilla, do duhet patjetër të adresojë dhe komponentin mediatik, i cili është një zë shumë i rëndësishëm për informimin e publikut në mënyrë të drejtë, të paanshme dhe profesionale. Lidhur me Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, i cili është një organ që bën vlerësimin e kandidatëve për antar në gjykatën kushtetuese dhe vlerësimin e kandidatëve për inspektor të lartë drejtësisë, të dyja këto institucione të cilat aktualisht po përballen me një ngërç, pasi kemi një gjykatë kushtetuese jo funksionale dhe kemi një inspektor të lartë drejtësisë i cili nuk është emëruar ende, çka përkthehet në një gjuhë shumë të thjeshtë që nuk kemi një organ akuze për masa disiplinore të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, dhe pikërisht duke u bazuar në kompetencat e KED-s për gjykatën kushtetuese dhe inspektorin e lartë drejtësisë, kemi ndarë gjetje edhe për sa i takon funksionimit të këtij institucioni, i cili në fakt filloi të marrë vendime dhe të jetë një organ që po ushtron kompetencat e tij, edhe pse një pjesë e antarëve në momentin që ky institucion u konstitua nuk ishin ushtruar plotësisht procesit të vettingut. Dhe duke bërë krahasimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi të vitit 2019 me Këshillat e Emërimeve në Drejtësi të vitit 2018 dhe 2017, kishin një mungesë konsistence për sa i takon interpretimit se kush do të quhet një KED funksionale. Pra nëse KED-ja e 2017 dhe 2018 nuk funksionoi pikërisht për arsye se një pjesë e kandidatëve, antarëve të këtyre këshillave nuk e kishin përfunduar me sukses procesin e vettingut, për KED-n 2019 nuk u ndoq kjo linjë. Në momentin që institucionet që kanë drejt propozojnë antarët për KED, pikërisht propozuan kandidaturat e tyre dhe u hodh shorti në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, që në këtë moment ky institucion u konstitua dhe nuk u prit deri në fund përfundimi i procesit të vettingut për antarët. A e vë kjo në pyetje legitimitetin e këtij institucioni? Ndoshta prapë është herët për ta thënë, për shkak se muaj pas muaj ka një ecuri dhe një zhvillim tjetër për KED-n, një pjesë e këtyre antarëve janë konfirmuar në detyrë. Por gjithsesi kjo mbetet në optikën tonë të vëzhgimit dhe në momentin që do të përfundojë pikërisht vettingu i antarëve të KED-s dhe antarëve zëvendësues, do të kemi një gjetje më të plotë për legitimitetin e funksionimit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Ka pasur në fakt akuza politike gjithmonë për funksionimin e vettingut me 2 standarde. Në gjetjet tuaja dhe në konkluzionet tuaja, si rezultojnë këto akuza politike të fakte? Atëherë, Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka konstatuar raste kur jurisprudenca organeve të vettingut nuk ka qenë e konsoliduar. Pavarësisht se rastet nuk mund të jenë identike, çdo gjyqtar dhe çdo prokuror ka rrethana të caktuara në mënyrën se si ka krijuar pasuritë e tij, se nëse ka apo jo lidhje me krimin organizuar dhe për çështjet e aftësive profesionale. Megjithatë, ne kemi artikuluar publikisht raste të mungesës së konsistencës, të cilat në thonjza i kemi quajtur standarde të dyfishta, por këto kanë qenë raste sporadike. Me keqardhje shikoj që politika shpeshherë i ka keq përdorur këto kritika, të cilat në vlerësimin tonë janë kritika profesionale, sepse nëse i referohemi për shembull edhe jurisprudencës së gjykatave të zakonshme, është mos e kuptueshme që gjyqtarë të ndryshëm të kenë mundësi të ndryshme dhe është e pamundur që të gjithë gjyqtarët apo trupat gjykuese të organeve të vettingut të mendojnë në mënyrë të njëjtë dhe është ndoshta dhe në dritën e funksionimit normal të organeve drejtësisë që ato të kenë dhe interpretime të ndryshme apo të ketë dhe antarë të cilët kanë ngelur në minorancë. Por në vlerësimin tonë gjithsesi ka qenë një çështje që do duhet të adresohej prej trupave të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, duke thënë që për shkeljet natyrës mesatare, pasi nuk flasim për shkeljet e rënda. Për shkeljet e rënda besoj të gjithë jemi të qartë që ka pas gjyqtar dhe prokuror
që janë shkarkuar nga detyra për se kanë patur pasuritë pa justifikuara në vlera tepër të konsiderueshme. Tani flasim për ato shkelje për cilat nuk ka një vijë të kuqe, ku nëse gjyqtari e kalon apo prokurori e kalon me mos justifikimin e pasurisë së tij, atëherë automatikisht çon në shkarkimin e tij nga detyra, apo nëse nuk e kalon çon në konfirmimin e tij. Pra këto janë shkelje të natyrës mesatare ku në disa raste në vlerësimin ton për këto lloj shkeljesh, gjyqtarët dhe prokurorët janë penalizuar dhe kjo ka çuar në shkarkimin e tyre nga detyra dhe në raste të tjera janë konfirmuar në detyrë. Një pjesë e këtyre vendimeve për cilat ne kemi ngritur pikërisht tezën në thonjza ritheksoj të standardit dyfisht janë ankimuar në kolegjin e posaçëm të apelimit si nga komisioneri publik, por dhe nga vetë subjektet e prekura nga këto vendimarrje kur kemi të bëjmë me shkarkime. Mbetet për të parë se si do të jetë linja që do të mbajë kolegji i posaçëm i apelimit, që është instanca në shkallë të dytë e organeve të vettingut, për të kuptuar nëse realisht kemi të bëjmë thjesht me një mënyrë të menduarit ndryshe, për shkak të individualitetit që çdo gjyqtar pjesë e organeve të vettingut ka, apo nëse kemi të bëjmë me një linjë e cila në mënyrë të njëanshme krijon deri diku padrejtësi dhe pabarazim midis gjyqtarëve dhe prokurorëve. Së shpejti në muajin shtator ne do të ndajmë gjetjet për vendimet që janë në proces dhe po jepen nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit, por mos harrojmë që kemi edhe jurisprudencën që do të prodhojë gjykata e Strasburgut, pasi sikurse dihet, nëse gjyqtarët dhe prokurorët shkarkohen nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit, ata kanë të drejtë drejtohen gjykatës së Strasburgut dhe nga informacioni që ne kemi një pjesë e konsiderueshme e tyre dhe janë drejtuar kësaj gjykate. I qartë. Ndërkohë, qytetarët ankohen se kanë bërë denoncime për gjyqtarë dhe prokurorë në Komisionin e Verifikimit, por sipas tyre nuk merren fare parasysh. Në vlerësimin tuaj, apo merren në konsiderat kallëzimet e bëra nga qytetarët në këtë organ të drejtësisë? Edhe këtu kemi dy pista të ndryshme, pra ka patur raste kur ankesat e qytetarëve, denoncimet e qytetarëve për gjyqtarët dhe për prokurorët caktuar janë nënshtruar debatit gjyqësor, ku seancat janë monitoruar nga vëzhguesit e Komitetit Shqiptar të Helsinkit dhe ankesat janë relatuar pikërisht nga relatori i trupit gjykues dhe janë nënshtruar diskutimit me vetë subjektin duke e pyetur dhe duke i kërkuar publikisht qëndrimin e tij se çfarë mendon për këto ankesa, ashtu sikurse ka patur raste të tjera kur interpretimi apo relatimi që ka bërë trupi gjykues për ankesat e qytetarëve ka qenë i kamufluar në kuptimin që nuk është dhënë shumë informacion për çfarë qytetarët janë ankuar, por trupa e vettingut është mjaftuar me faktin që ky informacion është verifikuar prej tyre dhe nuk ka rezultuar në shkelje substanciale prej gjyqtarit dhe prokurorit. Ne mendojmë që në çdo rast, pavarësisht se si vlerësohet ankesa e një qytetari nga trupa e vettingut, ajo duhet të relatohet në mënyrë të plotë, por duke respektuar anonimatin e qytetarit, sepse kjo është një garanci që e kërkon ligji dhe në çdo rast subjekti do duhet të pyetet për qëndrimin e tij lidhur me këtë ankesë. Megjithatë, do duhet të theksojmë që ka patur ankesa të cilat kanë çuar edhe në vlerësimin e organeve të vettingut se këto ankesa pikërisht kanë denoncuar fakte për aftësi të pamjaftueshme profesionale të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Për të bërë një vlerësim më të plot statistikor se sa përqind e këtyre ankesave janë marrë në konsiderat apo jo, do duhet pikërisht kohë më së mjaftueshme për të parë me shumë kujdes vendimet, por për të patur dhe korrespondencë me vetë organet e vettingut dhe them këtë gjë sepse shpeshherë dhe vendimet vetë nuk kanë informacion të mjaftueshëm për ankesat e bëra nga qytetarët dhe citohen në mënyrë shumë të shkurtër. Në disa raste, jo gjithmonë. Po, e qartë. Ndërkohë, ka avokat, por edhe qytetarë të cilët deklarojnë se ka vendime që merren në gjykata merren në shkelje me ligjin. A ka presion në procesi i vettingut edhe në marrjen e vendimeve për çështje të ndryshme? Ne kemi patur ankesa nga qytetarët për faktin që vazhdojnë ende shkeljet në sistemin gjyqësor lidhur me të drejtën për një proces të rregullt, ashtu sikur kemi pasur dhe informacionet përcjella nga kolegët tanë apo dhe më gjërë për faktin që ka gjyqtarë që tashmë janë më të kujdesshëm. Dhe bazuar pikërisht në këto lloj qasjesh të cilat asnjëherë nuk mund t'i matësh në mënyrë objektive, por duke përballur kategorinë ankesave të qytetarëve me
perceptimet që mund të sjellin qoftë kolegët jurist apo dhe persona të tjerë që ndjekin procesin, mund të themi që ajo pjesë e gjyqësorit që është e kalbur nuk po vetë pastrohet dhe vazhdon ende të kryej shkelje të cilat mund të sjellin përfitimet të caktuara dhe mundet të sjellin përfitimet natyrës korruptive. Gjatë kësaj faze, e cila është fazë pritje për ta, pra ata ende nuk kanë dalë. Po përfitojnë nga situata. Po përfitojnë nga situata, ndërkohë që pjesa tjetër e gjyqtarëve dhe prokurorëve janë bërë më të ndërgjegjshëm nga ky proces dhe janë më të kujdesshëm në mënyrën se si ata po japin drejtësinë. Por gjithsesi duhet kemi në konsiderat që gjithmonë ka një pjesë të shëndetshme të sistemit të drejtësisë, ka gjyqtarë dhe prokurorë të cilët pavarësisht faktit nëse ka ose jo vetting, vazhdojnë të japin vendimet e tyre me integritet, sepse ne flasim vetëm për korupcion në hallkat e sistemit gjyqësor, por duhet kemi në konsiderat që korupcioni është i përhapur në të gjithë sektorët publik dhe ashtu sikurse në sektorin e drejtësisë ka gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar, ka dhe gjyqtarë dhe prokurorë të ndershëm, ashtu si në sektorin publik ka nënpunës korruptuar, por ka dhe nënpunës të ndershëm. Ndërkohë, një tjetër nga anëtarët e kolegjit zgjedhor sot ka dhënë dorëheqjen. Pyetja ime është, a mund të ndikojë në certifikimin e rezultateve zgjedhore ky ngërç ndoshta i krijuar apo mungesa e anëtarëve në kolegjin zgjedhor? Në fakt nuk jam njohur me këtë informacion dhe do të ishte parakohshme që të jepja një vlerësim lidhur me se sa mund të afektojë mungesa një antari në kolegjin zgjedhor për ta certifikuar, po besoj që ka hallka të tjera dhe mekanizma të tjerë për të zhbllokuar procesin dhe për të bërë zgjedhjen e antarit zëvendësues. Dy gjykata e lartë dhe gjykata e kushtetuese në vendin tonë janë në ngërçe, përmendët edhe ju, ende trupat nuk janë të plotësuara. Cili është qëndrimi i Komitetit Helsinkit për këtë çështje dhe a është ky një ngërç i plot i reformës së drejtësisë i cili nuk është marrë parasysh gjatë hartimit të kësaj reforme për zëvendësimin më të shpejtë të anëtarëve të gjykatave kryesore? Padyshim si juriste dhe unë jam e shqetësuar për faktin që kemi një gjykatë kushtetuese, cila do duhet të vendosë për mosmarrëveshjet e natyrës kushtetuese dhe është një gardian shumë i rëndësishëm i kushtetutës dhe kemi jo funksionale, ashtu sikurse kemi një gjykatë lartë e cila ka dosje të mbartura ndër vite dhe që ka një mbi ngarkesë aktualisht, por për momentin është jo funksionale. Dhe gjitha kjo rëndon tek qytetarët, rëndon dhe tek organizatat jo fitimprurse që mbrojnë të drejtat dhe interesat e qytetarëve, por nga ana tjetër, me gjithë dëshirën e mirë për të parë këto dy gjykata funksionale me antarë të zgjedhur në mënyrë meritokratike dhe profesionale, besoj që nuk është momenti për të nxituar në këtë proces, pasi legjislacioni i ri për reformën e sistemit të drejtësisë synoi disa objektiva. Një ndër këto objektiva ishte pastrimi i gjyqësorit, pikërisht nga prokurorët dhe gjyqtarët e korruptuar dhe me probleme natyrës profesionale. Ne nuk duam që të zvendësojmë dhe të kemi një gjyqësor problematik si ai që patëm. Është shumë e rëndësishme që anëtarët e gjykatës kushtetuese të kenë integritet moral dhe profesional, por mbi të gjitha panshmëri. Na shqetëson paksa fakti që vetë ligji për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë parashikon që mbledhjet e Këshillit të Emërimeve në drejtësi janë të mbyllura. Këshilli i Emërimeve në drejtësi e rifleksoi, shurton kandidaturat e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, çka në fakt ky duhet të ishte një proces nën vëzhgimin dhe nën optikën e qytetarëve, të medias dhe të publikut, që net na përçonte besimin që kandidatët as ne nuk kemi mundësi të monitorojmë përveç se prezencës së avokatit të popullit, që është një institucion kushtetues në funksion dhe në interes të drejtave të qytetarëve. Proces verbalet e mbledhjeve të KED-s sërish janë të kufizuara në informacion, kështu që ky është një proces i vështirë për të vlerësuar aktualisht, në momentin që kemi një KED me dyert të mbyllura dhe ne nuk dim që bëhet me kandidatët, cila është korespondenca që KED-ja po zhvillon me institucionet e tjera për verifikimin e këtyre kandidatëve, pastërtisë figurës morale të tyre dhe të aftësive profesionale dhe deri diku kjo gjë pikërisht na privon nga ky vlerësim, por kjo nuk do të thotë që Komiteti nuk do ta monitorojë ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe vendimarrjet e para të saj, do të jetë pikërisht jurisprudenca që kjo gjykatë kushtetuese do të prodhojë treguesi më i mirë nëse do të kemi realisht një gjykatë pavarur, të paanshme dhe profesionale. Ndërkohë ju keni monitoruar edhe ligjin për sinjalizuesit. Çfarë ndodh? Si rezulton? E denoncojnë korrupsionin? Ka denoncime raste konkrete? Është shumë shqetësues niveli zbatimit të ligjit për mbrojtjen e sinjalizuesve në 11 ministri të monitoruara, pjesë
të ekzekutivit, ku na rezulton që ka 0 sinjalizues në këto ministri. Si në nivelin e brendshëm, sepse sinjalizimi është në dy nivele, pra njësive përgjegjëse që çdo ministri ka krijuar, por dhe tek Inspektorati i Lartë i Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurisë, që është mekanizmi i jashtëm i sinjalizimit, kur punonjësi nuk ka besim te kolegët e tij për objektivitetin dhe panshmërinë e tyre në shqyrtimin e sinjalizimit. 30 nga miratimi i ligjit ndoshta nuk janë shumë, por nuk janë dhe pak në vlerësimin tonë. Nuk ka pasur asnjë rast? Nuk ka patur asnjë rast deri tani, ka patur raste kryesisht të lidhura me institucione të tjera jashtë nivelit qendror ekzekutiv apo dhe në privat, por jo në ministri. Dhe ndërkohë që perceptimi publik ende vijon të jetë i lartë për sa i takon përhapjes së korrupsionit, të dhënat e ballafaquara me zbatimin e legjislacionit të sinjalizuesve tregojnë që shumë pak në punës së administratës publike në këto 11 ministri ose as pak kanë guximin dhe kurajon për të denoncuar kolegët e tyre për afera korruptive. E njohin, mendoni, punonjësit e administratës mbrojtjen që i ofron ky ligj? Edhe kjo është një çështje diskutueshme, sipas takimeve që ne kemi pasur me njësitë përgjegjëse që do duhet ta implementojnë pikërisht ligjin për sinjalizimin, na rezulton që dhe vet ata nuk kanë shpeshherë njohuritë e duhura, ndërkohë që ILDKPKI referon që janë bërë disa trajnime edhe në ministri për njohjen e legjislacionit të sinjalizuesve, por kjo e dhënë dhe ky vlerësim sërish mbetet i diskutueshëm, për sa kohë ne nuk na rezulton nga verifikimi në teren me kontaktet që kemi marrë me nënpunësit e njësive përgjegjëse që ata ta njohin mjaftueshëm ligjin. E nëse ata nuk e njohin mjaftueshëm ligjin, si mund ta njohin punonjësit e tjerë, të cilët tek e fundit kanë thjesht detyrimin të sinjalizojnë. Detyrimi më i madh për zbatimin e ligjit është pikërisht tek njësitë përgjegjëse në mekanizmin e brendshëm të raportimit të sinjalizuesve. Nëse do ta shikonit punën tuaj në total dhe gjitha rekomandimet që dërgoni për ligje të ndryshme, për çështje të ndryshme, sa merren parasysh gjetjet e Komitetit Helsinkit në Shqipëri? Sërish është një vlerësim i vështirë për të bërë, pra nëse do duhet flasim me shifra, ndoshta është e pamundur. Ka patur raste kur të dhënat tona janë kontestuar, apo rekomandimet që ne kemi bërë nuk janë pranuar pozitivisht, por pavarësisht mos pranimit të tyre ne kemi parë reflektim nga institucionet shtetërore, të cilat më pas kanë zbatuar paksa në mënyrë më korrekte legjislacionin. Ka patur raste kur janë mirëpritur këto të dhëna, ka patur raste sikurse kanë qenë të disa çështjeve që janë ngritur pranë ekzekutivit dhe legjislativit ku nuk kemi marrë fare përgjigje. Dhe për shembull, për sa i takon oponencave ligjore që komiteti ofron në procesin ligjbërës, është detyrimi i institucioneve të kthejnë përgjigje sa rekomandime janë marrë në konsiderat, kush rekomandime nuk janë marrë në konsiderat dhe nëse janë refuzuar, cila është arsyeja. Dhe në këtë kontekst jemi shumë larg standardit të konsultimit publik dhe të pranimit të oponencës ligjore nga organizatat jo qeveritare. Pra nëse në tërësi kemi një klim pozitive të mospengimit të veprimtarisë organizatave fitimpruruse, pra të lejimit të tyre për të ndërmarrë shumë iniciativa monitoruese, nga ana tjetër nuk kemi një vullnet pozitiv që de facto ta bëj procesin e konsultimit me këto organizata sa më efektiv dhe zëri që ato adresojnë të dëgjohet efektivisht. Në qartë, zonja Skendaj, faleminderit për bisedën edhe të gjitha gjetjet që ndatë edhe me teleshikuesit tanë. Faleminderit për ftesën. Ne do të shkojmë tani në publicitet, unë ju falenderoj për vëmendjen.